Paso, zot premte ore 6, Top Albania Radio. Doni të vazhdojmë me 3 minuta histori. Kemi 3 minuta histori në intereson sot. Jani Kaçin sot, portier i famshëm i Skënderbeut. Po ku ja gjetë sot Shqipëria Skënderbeut 5-0? Ka patur një traditë të mirë portierësh me klubet, por edhe me kombëtarët. Duke filluar që nga italiani Pozzelli, që ishte portieri i Ballkaniadës së vitit 46. Për të vijuar më pas me Voglin, me Bonatin, Maliqatin, Jankun, Dinellën, Muedinin, Luarasin, Mustën, Strakoshën e tjerë me radhë. Sot do flasim për Jani Kaçin, historia një portieri nga Saranda që u bëi famshëm në Korçë. Prindit e tij u njohën në Durrës, në plazh, dhe më pas u spostuan të jetonin në Korçë ku lindën 5 fëmijë, të gjithë çuna. Jani Kaçi është bërë portier rastësisht sepse ai kishte qef boksin. Në një ndeshje me moshat, futboll që zhvillohet në Durrës me Skënderbeut dhe Besës, atë e shikon për herë të parë Loro Buriçi, i cili e mban shënim dhe në moshën 15 vjeç. Në vitin 67 ai vjen tek Partizani i madh i Panajot Panos. Për shkak të biografisë, sepse babai i tij thonin gjithmonë kishte punuar në Greqi vite më parë, i thonin Jani Greku, aty nuk i del shkolla e lartë në degën që preferonte dhe kthehet përsëri në Korçë, ku vazhdon për agronomi, por nuk i pëlqen. Vendos të vinë në Tiranë si ushtar. Dhe në atë kohë Partizani ndodhej në një turne miqësor në Kin, ku qëndronin gjatë në atë kohë 6 muaj. Në Tiranë dërgojnë në repartin e Genios në Rinas dhe më pas në repartin ushtarak në Kodrat e Rushbullit. Duke i sigur fati nuk po jetste, por në këtë moment zhvillohet Spartakiada e ushtrisë. Dhe aty vjen përballë dy skuadra, reparti Shqiponia, ku Jani Kaçi ishte portier, luajnë kundër Shkollës Bashkuar. Ai luan një ndeshje të jashtëzakonshme, dhe aty e shikon Elbasani, i cili e merr dhe me cilën luan 15 muaj me skuadrën e Labinotit. Pikërisht te kjo skuadër vjen dhe momenti kyç. Ndeshja Labinoti Partizani. Rezultati 3-0. Në shkallët e stadiumit është Petrit Dume, që pas ndeshjes pyet zotrin që ndodheshin aty dhe ata i thonë që ky është portieri jon i Partizanit. Kaç mjaftoi dhe në vitin 73 ai vjen për herë të parë në grumbullim me Partizanin kryesor në Durrës. E fillon si portieri i dytë pas Muedinit, por në një ndeshje derbi me Tiranën a i luan në formacion. Partizani fiton 2-0 dhe që aty nuk e lëshon më portën e Partizani për 3 vite. Edhe pse reguloria nuk e lejonte, Jani Kaçi është nga portierët e vetëm që ka luetur me uniforma me ngjyra, jo me uniformën e zezë. Dhe gjithmonë ka mbajtur numrin 20, i cili e bën, të cilin e bënte vet, e qepte vetëm. E pituronte edhe. Sepse ja kishte lënë porosi një aktor i famshëm, Lazi Serbo, i cili ishte mik i tij. Ushtria Jani Kaçit, ndryshe nga gjithë tjerët, zgjati 5 vjet që ai qëndronte sa më gjatë te Partizani. Por me Partizani luajti vetëm 3 vjet sepse 2 vite ishin në Labinot. Por ai nuk mund të vazhdonte më të qëndronte aty dhe duhet të kthehej në Korçë. Në atë kohë Partizani, tek Partizani ishte goditur grupi i generalëve dhe ata nuk e kishin forcën që ta mbanin Jani Kaçin mbas ushtrisë në Tiranë. Në Tiranë sepse edhe Skënderbeu e kërkonte. Pa dëshirën e tij të madhe ai kthehet në Korçë në kategorinë e dytë në atë kohë. Por në sezonin e parë arrin të shkojnë në finalin e Kupës Republikës me Tiranën. Por ndeshjen e fitoi Tirana në dy ndeshje që zhvilluan me rezultatin e përgjithshëm 4-0, ku të gjithë golat e ndeshjes i shënoi Mont Gëzdari në të dy takimet. Dhe me shaka Jani në atë kohë ka thënë se Gëzdari u bëi famshëm se golat mi shënoi mua. E la futbollin në moshën 32 vjeçare pasi akuzuan se grisi fotografinë e Enver Hoxhës. Duhet të jetë një rast i rrallë se si një portier është kaq i madh në historinë e Shqipërisë, kur ka luetur 300 ndeshje klubesh, vetëm 6 ndeshje me kombëtarët dhe nuk ka fituar asnjë trofe. Më vonë karriera e tij vazhdoi në klubin Skënderbeu si trajner derisa u tërhoq nga futbolli, por mbahet mend edhe për deklaratat e tij, sepse gjithmonë lëshon ndonjë deklaratë interesante. Ne kemi zgjedhur dy prej tyre. Njëra ka qenë në kohën kur u dënua Skënderbeu nga UEFA. Jani Kaçi tha: "Jemi fajtor, sepse nuk kemi thënë të vërtetën. Në të kundërt, Skënderbeu nuk do kishte arritur këtu." Dhe një fjali tjetër ka thënë që mjaft me trajner ekranesh që ja fusin njëri tjetrit. Dy prej batutave nga Manush, po dhe lektari i madh, lektari i madh. Si është e mundur që Manush, një portier kaq i madh, po që nuk ka fituar trofe? Kjo është e çuditshme. Manush, edhe ato vite Partizani nuk ka qenë mirë. Ai ka fituar trofe. Po, kur s'ka folur një korçar për ato? Jo, vërtet, thash.
Është i vetmi që ka thua. Edhe po mos ta thosh që sot do të thoja unë që i vetmi që ka marrë qendrim. Jeve, nuk diskutoj, unë i referoj më shumë kohës. I vetmi ka marrë qendrim. Kur që në portier. Vetëm do të themi që ka qenë portier gigante. Ka qenë portier, por shumë unë kam pas marrëdhënien shumë të mira dhe miq dhe shok, edhe me Lilu Rasin, edhe me Perlat Musa. Jan portier shumë mirë. Jani Kaçi është gjë tjetër. Jani Kaçi, ky tha Grisi, kë Grisi Jani Kaçi? Kur e larguan nga futbolli, i gjetën një pretekst që Grisi fotografinë e Veroxhës. Jani Kaçi ka grisur dhe fytyrën e Lipërnasut. Me taka. Lipërnas ka fustë kokën, s'kishte pik frike, pa. E ka fut kokën dhe ky ka fut takat. Dhe Lipërnas ka mori shenjë kë fytyra nga Jani Kaçi. Dhe shenja dam ka më mirë që ka marrë ai, sa ai ishte gjëja më e bukur në botë ai ishte për golin ai jep kokën. Fustë kokën atje dhe takat e Jani Kaçit kanë marrë fytyrë këtu kanë dhënë shenjë. Dy sportistë shumë mirë, një portier shumë i mirë dhe një golazh shumë i mirë. Bravo. Dhe do të themi një gjë që Jani Kaçi është legjendë njëri tjetrit, kjo është legjendë. Ka figurën, një që ishte e bukur për ta parë dhe shkoi lojën e portierit sa e bukur ishte. Po plotësohet figura kur ai dhe flet për futbollin dhe e mbron futbollin në një kohë vështirë ku nuk fliste njëri. Mu pëlqen Jani Kaçi dhe për vazhdimin që bëri. Se ka njerëz që vdesin kur lën karrierën. Po. Muam pëlqen Jani Kaçi si vazhdoi më tutje. Jani Kaçi fliste i vetmi korçar që fliste. Personazh shumë interesant. Pak i gabuar, kemi gabuar. Pak i indiferent sot se ne i kemi bërë gjithmonë thirrje, ti kemi dashur ta kemi edhe në galeri ke e di. Nuk del shumë, nuk del. Po është refuzues. Dgjoj, personazhi është personazh shumë i madh dhe i rëndësishëm, por deja ta lidhem atë ishta Glendi që se më kujtoi gëzimi dhe emra ti e Perlat Musës e takova përpara pak ditësh te kjo galaja, u thon. Me figura shumë të mëdha, portier shumë dhe unë me Janin, domethënë kam bashkëpunuar sepse më ka lidhur puna. Un kurse me Perlatën ka pasur fatin dhe të luajë në fund. Dhe po dalte ajo që sa të famshëm janë këta personazhe dhe pa fituar trofe. Po pra. Atëherë trofet i jepte Mileti. Nuk ishte nevojë për trofet për të njohur. Vasil Ruci s'ka fituar asnjë kampionat, asnjë gjë s'ka fituar. Fred Ferko gjithë brezi. Asgjë, ka fituar kupën. Jo, këta nuk kanë qenë fituesat. Kupën e Shqipërisë ka fituar një kampionat kur këta nuk kanë qenë në lojë atëherë. Asë i Asnjë nga këta. As Kujtim Ajaci. Pra, kanë trofe popullor. Po është se Vendim Bravo, ne kemi sa Vendim Bravo, ka Tirana fort. Dhe këta janë trofe që qëndrojnë. Se ata janë trofe individual, domosht patjetër që ata luajnë në një ekip, është një lojë që ka nevojë për bashkëpunime me të tjerët. Por ta trofe që ti jep Miletit, këta nuk bien kur, ta qëndrojnë gjithmonë. Bajazitin, Kavaje, Raman, Lezhe. Po, pra kaca element. Pa fituar asgjë. Se Vedim Brau pastaj pra ka emra kudo që ne përmendëm disa emra, por kemi lënë shumë pa përmendur. Patjetër. Në çdo qytet kishte nga një talent. Që në një nga këta që ishte embleme qytetit e se e përmendin Tomori se gjynaf që folën për dhunën këtë Tomori, po Tomori ka luajtur dikur. Po Tomori kishte gjallë të talentë. Brati kishte futbollist shumë mirë. Tomori kishte Kiçi Milan që ishte ka pas besnidhje në Lezhë, ka pas besnidhje në Lezhë. Besnidhja kishte Ramën që thonin Fundja, po, që ishte shumë i mirë. Kiçi Majaci në fjerë. Futboll shumë bukur. Gjirokastër kishte disa emra. Jo Seiti, jo Brau, jo Kaluci. Ka pas gjithandaj shumë emra ka pas Mirto Gurman Saran, Elbasani. Kavaja ka pasur shumë Bajazitin me Vendim Brau, Gondautit, mamë. Jo Gondautit, kishte një emër tjetër atëherë. Gondauti ka qenë atëherë, Gonasbiu sot po Gondauti. Po, Gonasbiu Gondauti po. Jam rregull. Drejtor. Të shof në vazhdon pa futbollin evropian. Festash pra, futën në Europë, në futën në Europë. Pra se mala pak gëzimi shpar për gjysmë to programin e ndeshjes. Përveç Liverpool Arsenal nesër, luhet West Ham Manchester United, Frosinone Juventus, Inter Lecce, Roma Napoli, ndërsa të dielën do ketë një përballje midis Wolverhampton dhe Chelsea. Këto pak a shumë janë situatat në kampionat. Me kë kampionat doni që ta prekim pak ndoshta? Merrem pak me anglezin, më që është pak më interesant. Na, po me turkun shumë. Një ngjarje që vazhdoi prapë mbas asaj të arbitrit. Vazhdojnë çuditë me goditjes me grusht të javë në dy ndeshje, në njërin një president zbriti në fush i tha skuadrës dil jashtë. Në një tjetër pati rrëmuja sherrë, domethënë është një situatë që është tension. Është një skuadër ime ajo. Duhet të jetë po Diyarbakir Spor-i. Po që kanë zbritur në tretën, po. Dhe me Bursa Sporin është derbi shumë i fortë, po. Si është kjo, çfarë po ndodh në Turqi, sipas mendimit tuaj? Kjo historia normalisht kur goditen një me grush, pati gjatë të jehon, duhet të qetësohet çik situata. Që ta lidhim pak edhe me dhunën në Shqipëri këtë. Sepse duket sikur po e bijem në qafë thamdet e procesit, po e bijem qafë klubeve apo lojtarëve apo trajnerëve apo
edhe se kam pasur një reagim edhe të fort në këtë pjesë që mos mbro, domethënë që duket sikur po mbrojmë arbitrin, unë nuk e se mbroj arbitrin. Unë them që nuk mund të zgjidhet ajo punë aty në fush duke goditur arbitrat. Po nuk thash asnjëherë që s'jam fajtuar arbitrin. Se kam thënë asnjëherë këtë. Që të ta ndajmë këtë. Mirë, po, po. Duke lidhur pra, edhe. Pra, kujdes mos e kthej komplet në të kundër të Kerana. Nuk goditet një arbitër në asnjë mënyrë. Jo, jo. Është në punë. Këtë thash. Edhe kur e bën gabim njerëzor, edhe kur mendohet që po bën një pislik dhe një maskaradë. Pra, është dikush tjetër. As kjo që... nuk është kjo mënyra, sepse na kthejnë vite mbrapa, po kupton? Jo, edhe edhe një herë që ta sjell. Tani shikte diçka. A disi puna e puna e dhunës, ke puna e dhunës, duhet jemi çik kujdes, sepse është e ndjeshme shumë. Është e koklevitur gjë. Dje njëri në Çeki vrau në universitet 15 vjetë. Dhe po dëgjoja dje shumë tryeza ndërkombëtare televizive që flisin për dhunën. Edhe me drejt thoshte njëri, un po gjoja në Spanjë fakse po më interesonte. Kur jam qenë në vogël tha, jam rritur me filma vizatimor, ishte pak a shumë mosha jon. Edhe mu kujtu mu çufo me bubin kaçuel me fëmirin ton, që fëmiria jon nuk kishte asnjë lloj dhune nga asnjë as nga librat, pra nuk kishte televizor, as nga filma, as nga televizor. Asgjë. Po të shofër se si rritej kalamajt sot, të vjen dhuna që ke celulari, ke televizori, lajmet janë blos që në 8 mëngjesit deri te darkës vrau për dhunoj, gjëra si kjo. Pra, jemi në një shoqëri se dikur na thoshte dikush që futbolli është vendi ideal që pasqyron çdo shoqëri. Dhe për të shfryr atë çdo shoqëri, ku sa më shumë dhunë ka shoqëri, vendi i parë që tregon është futbolli. Dhe deri te prandaj do të çik më shumë analizë kjo puna e dhunës, ëh. Kam lexuar diçka tjetër për të. Ta vazhdojmë këtë që të di. Lutem, ta ja hyllë. Deri te shfryrja e nervave sharjet, bani. E kemi, e kemi vlen. Mbani temën dhe më një pas reklamës së kthim.